Me lider, me qeveri të një pasqyrshme, disa me legitimitet të cunguar, disa pa legitimitet heq. Dhe më thonë, ka kalu, me gjithat, kjo ultim ja ka mundësu Kosovës falë dhe prezencës ndërkombëtare aty dhe falë observimi permanent që ka qenë, ja ka mundësu Kosovës të ndërtoj me gjithat një kuadër shtetëror demokratik brenda cilit për shembull ndodhin zgjedhje krejtësisht lira, demokratike, partitë politike kanë sjellje korrekte vizavi njëra tjetrës. Do thotë Kosova prodhon ka arritë në stadin ku prodhon gjeneron politik relativisht të pranueshme dhe sistemi kushtetues, politik i Kosovës, socio-ekonomik po ashtu, është konsolidu me gjithë të metat dhe pengesat që ka pas në këtë udhëtim 15-vjeçar. Tash është vërtet që kjo pavarësi, ky përvjetor, e gjen Kosovën në një, sipas me një pozicion pak më të favorshëm, pak më me një ripozicionim që Kosova bëri, për shembull vizavi dialogut me Serbinë, me gjenë Kosovën pak shtet pak më serios, se që ishte të pozicionuar mirë dhe qartësisht në parimet e ti, në vizionin, në ato që mund të bëhen dhe ato që mund të, që s'mund të pranohen. Jo në situatë Shto vështirë? këtu. Jo, është moment kështu i delikat tash që ka ardhur puna dhe deri te ndoshta mbyllja e ciklit të përgjumjes dhe të përgjumjes sidomos evropiane dhe evropianët u zgjuan nga gjumi nga rrethonat e luftës në Ukrainë dhe kjo do thotë Kosova ka duhet ta kalojë këtë cikël, këtë etapën e bisedimeve tash, e presioneve ndërkombëtare, duhet ta kalojmë me takt, me zgjuarësi, por kur ta dezumojmë situatën dhe ta analizojmë nga jashtë, del që mirë u bë, është pozitive që erdhen rrethonat kështu siç erdhen, është pozitive që u ngut procesi, më në fund dhe u shty Serbia, u obligua dhe Serbia të ndronte qasje, të ndronte kulturë, sjellje vizavi Kosovës dhe Kosova duhet të rezistojë me aq sa mundet që në njështë mos bëjmë koncesione tjera të cilat do të ishin fatale për vetë ekzistencën e saj si shtetë, por si pas me jemi në një moment